Kisha lagji sa isha tarbunja, 3 ditë, zemër, mos të merje fare në telefon. Ta kisha heq telefonin fare, ore. Po ku rri ti, s'rri do 3 sekonda pa më. Ore, vetëm hiqeni telefonin 3 ditë se rri. Rri do pa marrë ti mu telefon. Me pa të marrë ty, s'rri dot po tani. Erve? Ti isha arbua, zemër, me në një ven, shut, ven jashtë shtetit që mos të njifshi. Se bo do. Ku më dha shteshe, më? Si u martu, më dha, sa, qa kisha me bot, kisha qenë beqar. Do më kishin vra, zemër, po t'isha beqar. Për Zotin, do më kishin vra. Do më kishin vra, çuna, po të kisha qenë beqar, po të isha shumë. Dhe isha marrë me këto bandat, dhe kisha bërë një kardhik, dhe isha fut në një. Dhe isha në burgë, dog. Kështu që u martova, dog, se dhe isha në burgë, dhe isha shumë i. Isha kar fare, burrun kështu s'ma, më burrë që menoj 500 halle, edhe them bari karin. Po le t'isha kështu beqar. Sa bëhet, e. Po u martova pra, bishe, se desha familje, vlla. Për qa mos të martosha, të risha rrugaç rrugëve, vlla. Qa do bosha? Ja do dil qa do bosha, avari karin. Qa do fitosh? Vit pak në shtëpi, kam gru, kam kalamaj, knaqe më dak. Me rëp shtëpie. Jam erdhi sot Denaro, isha të flet gjumë, përqafote në gjumë, më dak. S'kishte ndjesi më të bukur, më dak. Kur shifsha Denaron të më përqafor. Nuk ka gjë më të bukur se fëmia, se familja, o çuna, me rëp shtëpie. Më mirë me familje, po qa do bësh rrugëve, bum, si që maron dhe jeta rrugëve, do plak në i ditë. Aty ajo Denisat ka bë njeri, po unë njeri kam qenë, më shok, a kam qenë kafsha? Kush është në një live këtu për intrigë, rëpt? Intrig, ora 8, s'ka shumë njerëz, e, nuk është orari intrigave tamam. Kush është në një live? Është, asnjëherë, me rëp shpirë, asnjëherë. Ja fusim në i gotë verë, ne çuna me ex, fillimisht, si sa është, më vdekshin rëp verë, edhe ka pak fare kola, pak. Ta pikët me ex, se të rrugullohen, po shpërndani pak live-in, keni bo vetëm 8 shpërndarje. E du 500 shpërndarje, edhe 50.000 like këtu direkt. Pa, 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 shpërndani live-in edhe atë ta pi me ex ka. Hara. Hajt. Hec, o çuna. Hiqeni këta që shajnë, më dha. Si ka mundësi, më dha, me shaj? Ik marë fis derra ne, më dha. E, o vlla, ik o vlla. Ik marë qif sha fisin pjesës. Kena hy me sha. Pse me sha? Qa, je në një i fort, je në një që kështu, po jo se të shi më rëp në pjesë, kush do qofsh. Të jezim qa pjellë motra që janë këtu. Si më dha, si ka mundësi, më dha, ekzistojnë këto, ikë se që. Me dalu nga vetja për ca kopila, kupton sa budalla bëhem dhe unë, unë jam më rrot kari se këta, kupton ti, sa debili jam unë të dal nga vetja. O pandush, respekte, të dal nga vetja unë për ca kalamaj, mami, babi, bjerë blej, Haribo, karin pill, unë me dal nga vetja, kupton qa debili jam unë? Po ja ta pi got me ex dhe do flisja për biznesin që hapet. Nesër janë të bo rregullimet. Është biznesi im, se kam as me ortak, as me asnjë, kam vetëm. Se për herë me ortak, me gjona, jo. I ka vllai, po hap një vetëm. Ai ta gëzoj biznesi, ta pim një me ex. Do rrish vonë sonte, po, bishe. Deri në 5 mjesit live jam. Ju që hyni në për live, nuk keni me pa. Qa biznesi o koz? Me roba, vllaj. Falimenton. Ti shpejt. O mafja, s'kam falimentu në jerë unë, ore. Vari kars. Ore, bythshqir muti. O legen muti. Kujt i thua shumë, vlla? Falimenton. Vën thush kështu që që jetu e hape, kënja ne, gjona, qa legeni, më vlla. O gojors. Po ti me hap biznes, unë them shyqyr, më vllaj, test marr. Jo do falimentosh. Kam ble 30.000 euro mall, do falimentosh, thot. Budall. Pandush, me rëp shpi 15.000 euro vetëm xhupa. Xhupa që ka vlla jot. Mora i shok tani në telefon që është më i forti i ton Shqipërisë për shumicë. I tha, "Qa bone vllaj, si kalove mirë? Jam tu hapi i dyqan." Po, tha. I thash du një ca rroba. Sa lek do, tha? I thash unë, po më jep një 5000 euro. Po qa 5000 euro, tha, po tall karin, hajde merr 25.000 euro. Mo vdek familja, u çudita. Hajde merr sa doj kari ty, tha, rroba pa lek. Qa thuar, i thash. Ora, hajde merr, tha, qirë rëp. A e merr do gjithë magazinën, tha, qia motër. Faleminderit, i thash, o vllai, po i s'duaj shumë, i thash. Fillimisht marrim pak, hajde sa të shohim mirë se si do ecim. Karretot, mos t'ja, a do t'ja përmen emrin? Është më i forti i Shqipërisë, për shumicë. Jo tek e tek, vetëm shumicë. Kurse unë do të shes gjëna kështu, e kupton. Kam uniforma futbollit, të gjitha. Barcelonas, Realit, Kievos, Leicesterit, Milan, Inter, do shes dhe uniforma futbolli. Super çmime. Blini të gjithë të muta. Do bëhem tregtar vllai. Me rëp shtëpie. A di çfarë do me bë? Do hap një dyqan me rroba. Rrobat i kam gjitha pa lek, mër shia rëp të më lut tregtarët, aman hajde merri këtu, hajde merri atje. Si mos me i marr? Shia rëp, bjeri mër, ku janë ti shes? Sikur me nxjerr 5000 euro në muaj. Po jo 5, po themi 3000 euro. Lek të ngordhë mër, lek që s'quhen, kot me i lon bank. Me i lon bank ato, deri kur të plakem. Ti kem për pleqëri, lek pleqërie, këto bizneset. Kot, sikur unë fitoj lek miliona në vende tjera. Do hap një dyqan. I kam marrë më shokë, i kam çelësat. Më rëp shtëpi, kam marrë dyqanet. O babale. Businessman babale, businessman. Do hap fillimisht do hap dyqan rrobash, super rroba mega lux. Dyqani do jetë komplet illuminati dak. Illuminati. Komplet dyqan Illuminati, jo dyqan varikari. Edhe është dyqan që po e blej, jo dyqan me qira. Këtë dyqani po e blej. Nuk është shumë shtrenjtë. Po e marr me kleringa, me gjona, ti kam, mi ke, të vin, ti jap, mi jep. A kupton? Janë ca muhabete kështu. Dhe po e marr, dhe po e bëj me rroba futbolli, që unë i kam fiksim që unë vesh për herë, për herë rroba futbolli, unë jam një nga njerëzit më të fiksum për bluze futbolli. Edhe i thash atij shokut, o vëlla, i thash, apo më sjell edhe këto uniformat? Që do i kari? I kam aty edhe i kishte aty mega lux. Edhe do shes uniforma, futbolli, edhe butik, super të fort. Atlete nuk kam për momentin, kush është në njoni që po do më vinë edhe këta. Kur ta hap dyqanin, do më thojnë edhe këta të atlete. Edhe dyqanin shumë herë e kam pas, me thënë të vërtetën, o ark, e kam pas me ortakër. Shumë herë. E di pse e kam bashkëpunu me ortak? Se më dilte në njoni thoshte ti hedh unë 100.000 euro për ty, edhe jena ortak. Po ore, si si jena ortak, ortakër jena, i të pëj hakari, a kupton? A shu bësh ortak? Si tani të hullësh ti 100.000 euro, si s'po bo kam ortakun, pa hulla si cent. Po kush është në njoni që do me hap në një fabrik? Do në njoni me të hulli lekët, ai të hapi ai fabrikën edhe unë të jem ortaku. Shqera, po bëjmë ortak në çdo cep. Ku tush ti ortak jena? Tani, dil me motor. Ngjoj erë bish, nuk jam të dal me motor herë, se jam të puna, kam hap punë dhe nuk jam të dal as me i venë, vllai. Deri në 5 mjesit më ke këtu, në punë. Strik. Ju TikTokut që doni me hy, me marr audiencën dhe me marr lek, nuk do t'i merrni se jam unë një herë, pastaj. Marroj unë, atëherë merrni ju. Ç'a të ngelet merrni. Marr unë një herë, pastaj ju. Se unë jam i pari këtu, që kam çpik live-in. Ju jeni kështu. Kalimthi. Rrier, unë kur t'jem unë live, mos hyni fare live. Që ta keni kështu të fiksuar në trup. Deri në 5 mjesit nuk dal. Po ja kam vënë urdhër, ultimatum, nga ora 7 e mbas ditës deri në 5 mjesit live. Do thoni ju çfarë është të bo ky? Uy, mirë, më fal. O babale, po jo ti më vllai, çive ke ti o bro, ti je joni. Flasim për kundërshtarët, vlla. Tani nuk do dal më nga live-i, do më thoni ju po ky lypsi, pas ka ngel pa lek, ky që po rri kaq shumë live. Nuk kam ngel pa lek, o vllai. Lek fitoj. Vetëm Fabio Dushku më ka gjujt dje 2000 euro, më vdek motra, ja rujt zoti familjen që ati Pablo. Më respektoj dje 2000 euro vetëm ai. Bim, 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 bim. O usër. Respekt o usër. Vetëm ai mi ka gjujt dje 2000 euro, e kam njerëz këtu që më respektojnë o vlla, e më dun, edhe nuk do t'ju lej se unë i meritoj të rri këtu. Unë jam i pari që kam hy live pa lek, e kam qef shumë lekun, më pëlqen, edhe sa më pëlqen leku, ja qifsha motrën mbyll. Vetëm mbyll nuk shihem për lek, edhe njerëz nuk vras për lek. Njerëz nuk vras për lek. Dhe nuk mund të mbrasë rob që du, Ro, nuk i dihet, po po them me këtë kuptim që lekun e du shumë. Po edhe do rri live. Mos kujtoni se jam të nejt vetëm për lek, po normal që edhe për lek. Pse? Mos punoj. Nusën e kam shtatzan, është muj 7, më ka thënë 2 muj, rri vetëm live. S'ke qa bo. Qa do bëjt i kita? Jo, është smur, më dhe më barku, wow, këti janë, qa kam me bo i shkreti, në punë. Edhe do rri këtu, vesh me mbledh lek. Kështu është historia çuna tani. Mbledh leke, rri bëj një gallate. Tani nuk jam as, nuk jam të lyp. Jam të ju bo vesh muhabet juve. Ti e ke lokalin full, po me rëp shtëpia jam njeriu më i famshëm në botë më daku. Kam 3000 veta live, o Besmir. As nuk po shaj njeri, as nuk po marr njeri në përgoj, as nuk po them as i gjë më vëlla, jam të bo muhabete i qifsha rëp, më shojnë 3000 veta. Këta 3000 veta ti ken duhet shajnë nga fisje, nga katrafisjer. Duhet nxjerrin brimën e bythës tu ti kesh 3000 veta, o shok. Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë të kesh këta udhë. Shi që kam unë, më shojnë 3000 veta, tu bë muhabet mër. Po kush jam më Bill Clinton e qifsha motrë? Kush jam më shumë? Po ju falenderoj më që më dishin, ju rujt Zotit. Jeni karderra, bro. Më shifni e i shifsha motrën. Që ndo shifni? Që ndo shifni? Këta mashtrusat që mashtrojnë. Unë të paktën nuk po them që jam i kullumi i Zotit, po të paktën jam i drejt për drejt të bishëm. Unë s'ju rrej juve. As ju mashtroj, di dhe unë, a do t'i marr një 50 Lamborghini, më vdek familja. 50 Lamborghini, të them janë të mijat. Ë, do të marr pallat, them është pallati im, jam tu e ndërtu. Më plasi kari, mu se s'besut, 5-6 veta. 5-6 veta që janë zgjut, do thojnë rë, pritë re kari se se ke tatin. Po ca budallejnë, do thojnë e ka të vetin. Kupton? Kur nuk hapem mbyllesh me gjonat e miletit. Kam shoqni që mund t'ju marr bukati me e marr. Që du? 8 vjet i pavdekshëm. Tamam, 8 vjet i pavdekshëm. Kam 8 vjet në rrjetet sociale që s'kam vdek i herë. Edhe s'kam bo i herë pauzë. I herë s'kam bo pauzë tu. Edhe kam pas audiencë për herë të bo muhabet. Jo audiencë varikarsash. Audiencë Shu, tani ta pimi gotë dhe të bëjmë një intervistë për ju, se e meritoni. 6 ke, po mos gënjethet babalja. 7 babale rëp, në 2020, po, po, rëp. 6 vjet, ke drejt, vlla. Ta pikat me ex, çiksës. 6 kam, 6. S'kam pas pi kur alkool edhe. Ka fillu më pëlqe shumë alkooli shumë. Tjetri të vesh pastaj. Ora që ashtu më bë, më. Vetëm mos. O Tego, na çave karin o Tego, do të fus karin më ngoj, do më çash karin, mos shaj, mos shaj, ke 2 orë. O Peqin, zo vlla. Ke 2 orë shoku. 2 orë që na çan karin o burr. Po na le vlla im, na le burr. E dim. Ku është ai i riu nga Fieri edhe, se më kishte përmen me i live. Ma gjeni pak atë të riu nga Fieri. O i riu nga Fieri. Kur t'jetë live, ma shkruni pak që është live, se do të kam një dy llafe me i thonë. Janë shumë fjalë të bukura, besoj do t'ju pëlqej. Dhe kishte thënë, o i riu nga Fieri, po haj se po pres edhe pak sa të vish. Se kam qef me t'i thënë sy. Kam qef t'i them sy, nuk du të nxitohem. Nuk du të nxitohem. I riu nga Fieri, 47 vjeç. A, sa jetë e pa drejtë është me qifsha motrën pjellë dhe. Live është, është live. Thirreni pak edhe, po është live. Thirreni çikë. Ma thirrni pak, po është live. Nga askushi dikushi që jam motrën dhe sa halle kena pas. Pjëth robe, si ndryshoi jeta më dha robit të shurë dha. Po për herë kam qenë pjëth thame, po se po merr jeta kaq mirë i shif sharëp, s'më kish shku në menje. Tu nejtë shtrenjë krevat me fitu miliona se kësha menu në i herë.